Qeveria miraton rikthimin e procedurave të dhënjes me qira për tokat bujqësore. Si pas vendimit, objekti qira dhënjes, si pas këti udhëzimi janë tokat bujqësore, të cilat në datën 1 gusht 1991 janë regjistruar si të tila në regjistrat kadastral, si dhe kanë qenë në përbërje të ish kooperativave bujqësore. Bëhet fjalë për këtë kategori toka që kanë betur pa undar për shkak të refuzimit të marrjes së tyre në pronësi nga familjet bujqësore dhe sipërfaqet e tokave të dhëna në pronësi të komunave ose bashkive. Të regjistruara në regjistrat kadastral në kategorinë e resurseve pyll, tokë me bimësi pyjore, kullota apo tokë bujqësore. Çdo subjekt që kërkon të marrë me qira një tokë bujqësore të pandar, paraqet pranë bashkisë e cila e ka në përdorim tokën bujqësore, një kërkesë me shkrim drejtuar kryetarit të bashkisë, ku do përfshihen edhe të dhënat e kërkuesit, sipërfaqjet e vendodhjes tokës bujqësore, e cila kërkohet të merret me qira. Afati i qiras, veprimtaria bujqësore që do të zhvillohet mbi tokën e marrë me qira. Me marrjen e kërkesës së parë për qiramarrje të tokës bujqësore, kryetari i bashkisë fton me shpallje publike të interesuarit të depozitojnë kërkesat e tyre për marrjen me qira të së njëjtës tokë bujqësore. Brenda një afati për 10 ditësh, për një garë e cila duhet të kryhet brenda 30 ditëve nga data e përfundimit të afatit 10 ditor për paraqitjen e kërkesave.